Brenda harkut kohor të 6 muajve, qytetarët Durrësak janë përballur me dy momente kritike: tërmeti 26 nëntor 2019 dhe pandemia COVID-19. Dy goditje të njëpasnjëshme për sektorin ekonomik dhe atë privat, vlerësojnë specialistët e fushës. Për Adrianet, auditues i ligjor Doranina Galliu, thotë se kjo periudhë ka sjell paralizimin e turizmit duke rritur nivelin e papunësisë në qytetin bregdetar. Ndërkaq, një tjetër faktor i rëndësishëm që ka ndikuar në situatën e krijuar ka qenë edhe pezullimi i transportit ndërkombëtar për udhëtarët. Ka ardhur koha që të ketë një konvalescencë. Dhe për fat të keq, pas 6 muajsh biznesi i Durrës është në periudhën e konvalescencës. Nuk shpresoj që do të ketë një rikthim të menjëhershëm. Shumica bizneseve vazhdojnë të jenë të mbyllura ose me aktivitet shumë të pakët. Ai aktivitet i cili do vinte në lëvizje të gjithë ekonominë në Durrës do të ishte turizmi, por turizmi me masat që ka marrë qeveria dhe me ndalimet e shumta akoma nuk është zgjuar. Mosgjimi i turizmit ka sjellur që qyteti të jetë i vakët, i varfër dhe me nivel të lartë papunësie, e cila mund të shifet shumë mirë në rrugë. Ekonomia në Durrës është shumë e varur nga transporti ndërkombëtar. Në transportin ndërkombëtar përveç tragjedave dhe pakanieve nuk ka filluar të lëvizë malli, fani pasagjerët, për të cilën në Durrës ka mbi 10 agjenci, të cilat kanë punësuar me 2-3 punojës, që do të thotë i gjithë rrjeti i agjencive në shërbim të transportit ndërkombëtar të pasagjerëve është i mbyllur. Një gjë e tillë shifet edhe në ndërmarrjet Fason, sepse vetë bllokimi i aktivitetit të tyre nga masat që morën për pandemin ose nga vetë frenimi i bërë nga biznesmenët të cilët nuk donin të paguanin penalitetet ndryshme, ka sjellë që, siç e thashë më sipër, papunësia të jetë e lartë. Zotja Galliu vlerëson se qeveria shqiptare duhet të kishte hapur dritën jeshile turizmit për të mos tkurur zhvillimin ekonomik. Po kështu, në plazhin e Durrësit do duhet të ishin rikonstruktuar godinat e dëmtuara me qëllim që të fshihishin plagët e tërmetit të 26 nëntorit, duke i ofruar turistëve qetësi dhe siguri. Qeveria shqiptare, për mendimin tim, sidomos për Durrësin, ishte turizmi. Duhet të kishim filluar dhe ne jemi shumë të vonuar, nuk kemi pse presim se çfarë bën bota dhe se kur do të hapet mbyllet bota. Fakti që ditëve të shumë e djela në plazh ka shumë njerëz, ka shumë lëvizje, dhe bën dy të diela të paktën që nga Durrësi nuk ka të sëmurë ose të infektuar, do të thotë që plazhi duhet hape. Duhet hape jo vetëm për Durrësakët, por edhe për ata për Tiranën, e cila ka një pjesë të dikush ka shtëpi, po dikush vjen për pushime, sepse jemi në një vonesë totale. Turizmi do të fillojë, edhe pse frika për kapacitete të ulta për mua është jo reale, sepse turizmi në Durrës nuk mbështetet në turizëm elitar, ne mbështetemi në klient vendas dhe klient të shqiptar të Malitzit, Kosovës dhe të Maqedonisë, të cilët do të vinë. E vetmja gjë që unë shoh që nuk shon është që bashkia e qytetit, ndoshta edhe qeveria, të kishte rregulluar të gjitha pallatet e zonës plazhit që janë vinë parë që dëmet e tyre të ngjaten akoma në dijen e tërmetit. Nëse ne do të kishim sistemuar ato, plazhi kishte marrë një pamje tjetër. Pak po punohet, ndoshta s'ka marrë lejet, ndoshta s'ka marrë s'kan mjetet e duhura, nuk kanë marrë akoma financimet, por vetmja gjë që ne nuk duhet vonohemi është rimëkëmbja e së gjithë plazhit të Durrës. Auditueci ligjor shpreh se biznesi në Durrës aktualisht ndodhet në kufit e mbijetesës. Bizneset mbyllura janë 100% nuk kanë, secili përpiqet punoj të mbaj disa punëtor në punë, sepse frika që nesër nuk do gjejnë punëtor të kualifikuar nëse i përzejnë shumë e madhe. Ndërkohë, referuar se dhënave të fundit të publikuara nga Instat, qarku i Durrësit ka regjistruar performancën më të ulët në vitin 2018 në lidhje me prodhimin e brendshëm bruto.